Faleminderit zoti kryetar. Tashi ne po flasim për një koncept të cilin po aprovojmë sot, të quajtur doping. Ju e pat më herët se definicioni juridik shpeshherë është në koluzion me mendime të ndryshme, meqenëse se konceptet juridike dhe sociologjike shpeshherë kanë karakter relativ kohor hapsinor. Unë mendova që ky koncept doping të jetë spari definuar, ndonëse është për te elegancës juridike atje, të jetë edhe definicioni shkencor, me që doping nënkupton për pjesëmarrja apo njëktimi i premisave në një strukturë të pastër. Prandaj, ky koncept i mirëfillt shkencor, më mërmenja që kishtë, vetëm që kishte shtue saktësinë. Me që paradite pam neve që në qëfë se bazohem në vetëm definicionet juridike apo sociologike, mund të hasim në koluzion dhe në diferencë të mendimeve varsisht nga parapregaditjet intelektuale, psikologike, kognitive dhe emocionale. Prandaj mendova, unë nuk do të apengoj dhe më thonë këtë ligjë, do të avotoj, por e ndite nevojshme të them që është nevojshme, ndoshta kishte me qenë mirë që të jetë ai definicion spari i mirëfillt ashtu siç është dhe pastaj forma e tij e transponuar pikërisht për çështje sportive. Ju faleminderit.